Shikoni, Sky ka pas 3 milion mesajë në ditë. Jo për ne. Nga gjithë abonentët kishte 3 milion mesajë në ditë. Mendoni në një periudhë 2 vjeçare se sa është trafiku i mesajëve. Po thuhet që gjuha shqipe është gjuha e dytë. E dytë, 10% shkapim ne. Domethën 16.000 veta i kemi pasur ne. Po 16.000 veta nuk janë pak. Po. Dhe jo të jenë qindra këta që kanë poseduar, por në trafikun e tyre dhe në tabulate dhe në komunikim janë të tjerë të përfshirë që i nxjerrin dy emrat e parë. Atëherë policia që thonë që ja dhash filanit, ma mbylli e ke në rregull. Domthonë i bie që policia nuk ka qenë ishull i izoluar. Domthonë ai që ka qenë ka komunikuar polici, po mund ta ketë dhënë edhe në i prokurori, mund ta ketë dhënë edhe në i politikanë. Atëherë si ka dalë. Edhe në rastin e Shkodrës na doli prokurori. Por a është vetëm policia? Ja. Është gjyqësori, nuk po gjen dot atë një pseudonim tigri. Ka 2 muaj, 3 muaj, tigri, kështu quhet. 2 muaj tigri është një personazh i lart i pushtetit drejtësisë, i cili troket ose trokiste në dyert e gjykatave, prokurorive, kolegëve të tij për të ndihmuar bandat në veri të Shqipërisë. Dhe tani edhe para një jave është pyetur GKKO një personazh për një tjetër çështje dhe i thanë, "Ore, ke dieni kush është ky?" Se s'po e gjenë dot. Pra ai e ka pseudonimin, ka kodin e Skype, por nuk identifikohet dot. Dhe është në sistem, thua? Është pjesë e niveleve të larta të sistemit, derisa ndikon edhe në gjykatat e larta. Atë deklarim.